Mbrëmë në emisionin kënd vështrim me moderator Blerim Kollun ishin tëftuar ish kërë bashkjaku i Durësit Arçile Gorea dhe kreu i bashkimit liberal demokrat Arjan Starova. Fillimisht ata analizuan klimën politike në vend në prag të zgjedhjeve të përgjithshme të 25 prillit. Ajo që perceptojmë gjithë në jetën tonë të përditshme është një dëshirë, një etje, një padurimi i qytetarisë, i gjithë banorëve shqiptarë të territorit Shqipëri, pse edhe diasporës, për një frymë ndryshe, për një atmosferë më të mirë, sepse në fundit gjithë përpjekjet njerëzore shkojnë konvertohen atë për një ndryshim në adresë të pozitivitetit. Për ditë konstatojmë gjëra që jo nuk shkojnë mirë, po janë katastrofë. Shikojmë duke filluar që nga menaxhimi i njerëzve të pamerituar deri ke trajtimi banal i çështjeve që shpeshherë njerëzit i vejnë përpara pikpyetjeve dhe thonë ore, a janë tërzi nga trotuar apo jo? Kanë pasqyrë apo s'kanë pasqyrë? Me kë po flasin? Klima politike më duket po ecë me shpejtësi drejt krijimit një fryme asaj për cilën shpeshherë opozita është kritikuar që s'ka frym, s'ka ide, po tani gjërat po ecin shumë shpejt dhe mua kjo më jep kënaqësi, me thënë drejtën. Nuk e kam pritur që punët ishin kështu dhe po prisja që muajin e fundit ndoshta të kishte një ngritje. Po shoh që ka të paktën rreth 2 javë që shikoj që po lëviz po krijohet ashtu quajtur frym, po e themin thojza, e cila nuk ka nevojë të shihet me fjalime bombastike, me mitingje të tjera, jo vetëm për shkak të kushteve të pandemisë, por edhe për shkak të një pjekurie më të madhe që ka ky popull, kanë qytetarë shqiptar, në kuptimin e shtetas, jo vetëm ata që banojnë qytet, por të gjithë popullsia, që e kuptojnë që, domethënë, shumë gjëra nuk shkojnë mirë, e kuptojnë që ka probleme tepër të rënda. Në misionin këndvështrim do të vijoj misionin e tim në qendër interesin publik me të ftuar VIP nga politika, ekonomia dhe shoqëria civile. Në përfundim të këtij edicioni lajmeve, ju ftojmë të ndiqni emisionin e plotë.